Dua të uroj njerë gjithë shqiptarëve ditën e mbarë sot. Tjetë një ditë me pjesmarje sa më të madhe. Mesazhi im është, me gjithë se demokracia jonë ka sfidat shumëta, unë besoj që nëse shqiptarët vendosin që demokracia të funksionoj, ajo funksionon. Edhe dita e sotme është një mundësi që shqiptarët të tregojnë që demokracia mund të funksionoj, falë vullnetit tyre edhe angazhimit të tyre. Zuar Bajrami, dhe qoftë një ditë e bukur kjo për Shqipërinë, dhe qofshin njerëz zakonshëm sot, Zoti që i duhet Shqipërisë. Unë jam shumë besim plot që do të kemi një ditë shumë të bukur. Sot është një ditë shumë e rëndësishme për Shqipërinë, është dita kur vendosim me votë, është dita kur merret vendimi nga qytetarët për qytetarët. Ejani dhe hidheni votën tuaj. Vetëm përmes votës dhe votimit mund të ndryshohet Shqipëria. Vetëm përmes votës dhe votimit mund ndryshoni jetën tuaj. Ata duhet votojnë kundër kujdo që bën presion mbi lirinë e vullnetit tyre. Shqiptarët duhet të ndëshkojnë gjithë ata që u dërgojnë sekser për të blerë të ardhmen e shqiptarëve, për të blerë të ardhmen e fëmijëve të tyre. Liria dhe digniteti qytetarëve shqiptar nuk ka çmim.